Mirëmbrëma të gjithëve, ju përshëndesim drejt për drejt nga studio e Ditarit të orës 19 në këtë edicion informativ do të ndiqni. Për të dyja ekstremet, që nga dorëzimi i mandatit tim si president. Në kulmin e krizës politike të krijuar në vend, presidenti Meta deklaron se është gati të sakrifikojë mandatin, por dhe jetën e tij si Salvatore Allende, në rast se vendi do të gjente një zgjidhje të gjithanshme larg instalimit të një junte. Partia Demokratike pa ditë ministrin e Brendshëm Leshaj duke akuzuar për shpërdorim detyre gjatë protestës së opozitës kur u hodh gaz lotësjellës dhe u dhunuan disa qytetarë. Ministria e Jashtme merr masa disiplinore ndaj ambasadores shqiptare në Greqi dhe shkarkon nga detyra konsullin në Janin pas skandalit të humbjes së pasaportave të emigrantëve shqiptarë në Greqi. Në vijim të këtij edicioni informativ, ne do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë edhe me kryetarin e Bashkisë së Tiranës, zotin Erion Veliaj, po ashtu edhe me dy kolegët, Klementina Cenkollari dhe Krist Martiro. 2 ditë pas vrasjes së Jurgen Kurtit, policia shpall në kërkim si autor të dyshuar Dervis Arapin, djali i tregtarit Agim Arapi, i vrarë në Durrës në prill të 2017, ku i dyshuar ishte edhe viktima Jurgen Kurti. Gjykata e Hagës dënon me burgim të përjetshëm ish-kreun serb të Bosnjës, Radovan Karadzic, i cili u shpall fajtor për genocid dhe krime lufte në Bosnjë dhe Hercegovinë. Gjyqtarët rrëzuan apelin e tij dhe konsideruan dënimin e shkallës së parë me 40 vite heqje lirie si shumë të lehtë. Kombëtarja gati për sfidën e parë për kualifikueset e Euro 2020. Ekipi kërkon 3 pikë që në takimin e parë në përballjen ndaj Turqisë. Mirëmbrëma të gjithëve edhe një herë, unë jam Vjol Gjafaj, për gjatë këtij edicioni informativ ne do të jemi bashkë. Jam i përgatitur që të lë mandatin dhe të sakrifikohem si Salvatore Allende për të mos lejuar instalimin e një junte. Këto deklarata të forta janë bërë nga presidenti i Republikës Ilir Meta. Ai tha se i ka dhënë argumentat e tij për krizën të cilën e ka quajtur të qëllimshme në një vend ku mungon gjykata kushtetuese dhe ku po cënohet rendi kushtetues. Ilir Meta ju referua Salvatore Allendes kur foli për sakrificën që është i gatshëm të bëjë për të zgjidhur krizën politike në Shqipëri. Sakrifikimi i jetës si presidenti vetvrar Kilian në 1973-shin, kur Augusto Pinochet erdhi në pushtet, ishte një nga skenarët që kreu i shtetit shqiptar ishte i gatshëm të ndjek. Tjetri është ai i ndjekur nga Monika Kryemadhi. Jam i gatshëm për të dyja ekstremet, që nga dorëzimi i mandatit tim si president, mbasi të sigurohem që vendi ka një zgjidhje politike, parimore, kushtetuese, solide, që e çon përpara, e deri tek sakrifikimi i jetës sime si Salvador Allende për të ndaluar instalimin e një junte që mund ta kthente Shqipërinë 30 vite pas. Pra Ilir Meta është i përgatitur për të dyja. Pavarësisht se e dënon ndjekjen e mandateve nga ana e opozitës, presidenti është i prerë kur thotë se nuk i njeh deputetët e rinj si legjitim. Në vlerësimin dhe në bindjen time institucionale, Kuvendi i Shqipërisë ka 82 deputet të ligjshëm, përfshirë dhe 3 deputetët e opozitës, të cilët nuk pranuan të djegin në mandatet. Çdo numër tjetër është i kontestueshëm në të gjitha planet, si në planin kushtetues, planin ligjor, në planin procedural, në planin politik dhe në planin moral. Ultimatumet dhe agresiviteti i deklaratave apo veprimet policore nuk e zgjidhin krizën, për cilën presidenti edhe një herë rekomandon dialog të menjëhershëm. Por si e parashikon kushtetuta dorëheqjen e presidentit të Republikës? Kemi në një komunikim të drejtë për drejtë Klementina Cenkollarin, e cila sot ka marrë opinionin e disa konstitucionalistëve lidhur me këtë situatë. Klementina, si e parashikon kushtetuta këtë veprim nga ana e presidentit?
Njohësit e ligjit, si e kanë komentuar? Të presidentit të Republikës, unë kam biseduar sot me konstitucionalistin Sokol Haziza, i cili thotë se ligji themeltar i shtetit parashikon në 88 dhe 91 rastet kur dorëhiqet presidenti i Republikës dhe se si procedohet. Ai thotë se në çdo parashikim ligjor i referohet vetëm pamundësisë së presidentit të Republikës për të ushtruar detyrën dhe jo mundësisë për zgjidhur një krizë. Madje sipas tij, presidenti duhet të përfshihet në zgjidhjen e krizës së tij si përfaqësuesi më i lartë i shtetit. Por ka një pikë që bie dakord zoti Haziza me presidentin e Republikës se zgjidhja e ngërçit politik aktual vjen vetëm përmes konsensusit dhe kthimit tek shtrati ligjor. Do të ndjekim deklaratën e tij për A2 CNN. Janë dy nenet në Kushtetutën e Shqipërisë që i referohen në rastit të dorëheqjes nga presidenti i Republikës. Presidenti që jep dorëheqjen para mbarimit të mandatit të vet nuk mund të kandidojë në zgjedhjen presidenciale që bëhet pas dorëheqjes së tij. Kur presidenti i Republikës është në pamundësi të përkohshme për të ushtruar funksionet e tij ose kur vendi i tij mbetet vakant, kryetari i kuvendit zë vendin dhe ushtron kompetencat e tij. Konstitucionalisti Sokol Haziza i thot për A2 CNN se të dyja parashikimet kushtetuese i referohen pamundësisë së kreut të shtetit për të ushtruar detyrën. Kur akti i dorëheqjes nuk parashikohet për këto që motive që thoni ju, por parashikohet për shkaqe të vetëm në pamundësi të ushtrimit të detyrave dhe funksioneve të tij. Dakor? Që do të thotë se nuk lidhet me atë krizën, madje përkundrazi presidenti i Republikës është ai që me statutin që ka dhe me detyrat që ka në kushtetutë shërben si organizator i zgjidhjes krizave. Dhe e dyta është rasti i shkarkimit, por kjo e dyta është pak e pamundur rasti i shkarkimit se kushtetuta parashikon që 2/3 e kuvendit, kur konstatohet pamundësia e ushtrimit të detyrave funksionale të presidentit, ti drejtohet gjykatës kushtetuese. Dhe ne jemi në rastin flagrant të mungesës së gjykatës kushtetuese. Haziza i ngre pikpyetje mbi motivet që kanë çuar në deklarimin e presidentit Meta për lënje të mandatit. Duhet të jetë një motiv tjetër që e detyron presidentin e Republikës të jap ose të kërcënoj ndryshe duke u dorëhequr nga detyrat e tij, gjë që nuk e uroj të ndodhë. Edhe një herë përgjegjësim, por edhe zgjidhjen, Haziza i e gjen tek politika dhe drejtësia. Konsensusi i vetëm është vetëm ardhja në shtratin ligjor. Mirë, ne ishim me Klementina Cënkollarin, Kleat, falenderoj. Sekundëra nënçuan në nisje të këtij edicioni, ne do të kemi në një komunikim të drejtë për drejtë nga zyra e tij në fakt në Bashkinë e Kryeqytetit, kryetarin e Bashkisë së Tiranës, zotin Erion Veliaj. Zot Veliaj, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit. Ju jeni kandidati i maxhorancës për Bashkinë e Kryeqytetit dhe të shtunën çelet dhe fushata për bashkinë që duam. Le të themi që fushata vjen në një klim politike as pak të lehtë. Para se të flasim për pjesën tuaj, pra pikërisht për fushatën, do doja një koment të shkurtër se si e shihni ju situatën politike në vend. Nuk është diçka e zakonta ajo që ka ndodhur, djegja e mandateve. Është diçka e paprecedent, edhe jam i bindur që është diçka gjithashtu e pasuksesshme. Nuk mund t'i referohemi dot një momenti ku një çmenduri e tillë ndodh dhe shpërblehet si ndërkombëtarisht, ashtu dhe nga ana politike vendase. Them vendase, ndërkohë që ndërkombëtarët e kemi dëgjuar, sepse do jetë shumë e vështirë që këto parti politike të kthehen në elektorat dhe të kërkojnë mandate tek njerëz që në fakt u kanë lënë punën për gjysmë. Është si dikush të punësohet në lajme ose kameraman, ta lërë edicionin për gjysmë ose ta lërë xhirimin për gjysmë dhe të pretendojë që dikush do e punësoj pasi bën çuditëra të tilla. Kështu që ju dal për hajër, por unë besoj që është diçka e paprecedent. Sigurisht shkakton pak konfuzion dhe kaos, po historia në momentin që bën një zoom out, kur historia shkruhet për 10, 20, 30, 100 vjet, kjo është një lemz pas sens, po gjithsesi një lemz e vogël në historinë e vendit tonë që ka parë çuditëra më të mëdha dhe kjo, le themi, s'është fundi i botës në terma politik. Zoti Veliaj, në fakt do doja një koment, nëse mundeni, edhe për deklaratën e bërë sot nga presidenti i Republikës. Ishte një deklaratë shumë e fortë ajo kur presidenti tha që jam gati të lë mandatin nëse kjo do të sillte ndonjë efekt pozitiv për zgjidhjen e krizës. Ju si e shihni? Do prodhonte zgjidhja? Sot kam qenë gjithë ditën punë, nuk e kam dëgjuar, kështu që nuk kam asnjë koment për deklaratën.
Mirë, flasim për pjesën tuaj. Parku i lojrave të liçeni, projekti për shembjen e teatrit, shkreshi Skënderbej e të tjerë. Këto janë disa nga projektet të cilat kanë pasur reagime që kanë shkuar deri në protestat ashpra masive. Ju ulin këto shanset për një mandat të dytë në drejtimin e Bashkisë së Tiranës? Unë besoj që në të gjitha këto raste ne kemi provuar që ka triumfuar ideja e bashkisë. Dua të bëj vetëm një korrektim në pyetjen tuaj. Nuk kemi ne projekt për shembjen e teatrit. Kemi projekt për ndërtimin e teatrit të ri. Po si gjithmonë për ndërtimin e diçkaje të re, sheshi i ri Skënderbeu do të ndërtohej mbi diçka të vjetër. Pazari i ri do të ndërtohej mbi pazarin e ri të vjetër që kishim përpara, ku shistim tokë. Edhe këndi i Lodrave sigurisht u bën mbi pjesën e vjetër të parkut. Kështu që kemi vetëm projekte të ndërtojmë gjëra të reja, që sigurisht zvendçojnë gjëra të vjetra, o të dala kohe, o të dala funksioni, ose totalisht të rënuara. Kështu që nëse mendoni që këndi i Lodrave na uli shanset, zgjedhjet e vitit 2017, ku në Tiranë fituam një rekord prej 18 mandatesh, ishin provë që të paktën ai president që e dëgjova deklaratin, që ishte presidenti Nishani, jo vetëm që gaboi dhe bëri një hap falc, por unë besoj që uli ndjeshëm pritshmëritë për Partinë Demokratike dhe çfarë sillte leadershipi i tyre që merrej me kënd e Lodrave ndërkohë që duhet ishte presidenti i Republikës. Dhe duke parë se si gjithmonë shumica e heshtur ka triumfuar mbi një minorancë të zhurmshme, unë besoj që shanset tona për këto projekte të reja të Tiranës, si në 2017 do të shpërblehen në 2019. Nëse dikush mendon që duke kapitalizuar debate tilla mund të fitojë zgjedhjet, mënyra më e mirë është që të paraqiten zgjedhjet dhe të mundohen të kapitalizojnë këto që ato mendojnë janë projekte që si duhen Tiranës. Po duke parë një listë për rreth 100 projekte që kemi realizuar, kopshte, shkolla, qerdhe, parqe, kënde lodrash, unë besoj që Tirana mezi pret të shtohet volumi i punës dhe jo të uli ritmin. Ndërkohë, në këto 4 vite ju kanë akuzuar në mënyrë të vazhdueshme në fakt për betonizim të mëtejshëm të kryeqytetit. Ka më nevojë kryeqyteti për leje ndërtimi, ka më hapësira? Po për dikë që pyet nga kati 22 i një Gradaçele, unë besoj që përgjigjja është evidente. Do të ketë gjithmonë televizione, do të ketë gjithmonë hotele, do të ketë gjithmonë banor të rinj. Tirana është sot me një rritje sipas Instatit midis 20-25, në vitet e fundit, fakt 3 vitet e fundit rritja ka qenë 25 dhe 27.000 banor, që nën kupton rreth 70 veta në ditë. 70 veta në ditë praktikisht është një pallat 5 kaçi kohës kaluar, kohës Xhaxhit, në ditë në Tiranë. Kemi 2 mundësi. Një mundësi është të bëjmë populistin, pra kush ka ardhur i fundit në Tiranë të mbylli derën për tjetrin dhe të na tregojë për mënyrën si menaxhojnë qytetet, ose ne të pranojmë që ky është një realitet që ne nuk e ndryshojmë dot. Përsa kohë që 9 nga 10 studentë që kanë ardhur studiojnë në Tiranë e dinë që sot që do të rinë këtu në Tiranë dhe Tirana është ëndra e kujdoj që vjen nga një provincë e Shqipërisë për të realizuar, për të shpalosur talentin, për të gjetur një vend pune, për të krijuar një familje, atëherë bashkia ka detyrë të mendojë se si do t'i akomodojë me 5, 6, 7.000 apartamente këta 25-27.000 qytetarë që vinë çdo vit. Pyetja është, a mund ta bëjmë këtë në mënyrë të qëndrueshme? Pra, a do t'i turremi kodrave dhe fushave siç ka ndodhur përpara? Apo, si në rastin e televizionit tuaj, apo të shumë ndërtesave cilësore, do të synojmë ndoshta arritje në cilësi për të siguruar që nuk okupojmë gjithë hapësirën dhe lirojmë hapësira për kënde lodrash, për shkolla, për kopshte dhe për çerdhe. Unë besoj, fakti që çmimet në Tiranë kanë mbetur stabil, fakti që Tirana është ende vendi i preferuar për të jetuar, fakti që ekonomia e qytetit Tiranës vazhdon rritet me 10-12%, fakti që turizmi vazhdon rritet në Tiranë me 20-30% në vitet e fundit, në varësi të vitit edhe të motit. Fakti që sot vlera e atyre që kanë pas pronat vjetra në Tiranë, fali investimeve, pazari i ri, bulevardi, ju është rritur vlera e shtëpisë, janë gjithë tregues pozitiv, kështu që ka gjëra që mund t'i bëjmë më mirë, absolutisht. Edhe ne do të synojmë që të përmirësojmë dhe gabime nga le themi mandati i parë ku po mësonin pak si funksiononin gjërat. Disa gjëra që mund të bëjmë më mirë është bashkimi më i mirë i hendekut midis zonave rurale dhe zonave urbane. Por për sa kohë që po shpërblehemi faktikisht me rezultate pozitive në gjithë të tregus, them që Tirana sot është në rrugën e dur. Ju kujtoj që mbas meje, sahati i Tiranës, ditën e parë që kam hyrë në këtë zyrë, nuk punonte për 4 vite. Kështu që forca që i ngecte ora e Tiranës, ora e qytetit, jo metaforikisht, po dhe fizikisht, e shoh shumë të vështirë se si do na sfidoj për të ulur ritmin e punëve që kemi nisur. Projekte që ju bëjmë fitues në Tiranë? Apo në ato në cilat është investuar më së shumti bashkë? Disa projekte që
besoj që janë disa projekte ikonike, edhe siç ka ndodhur në gjithë lëvizjen për rilindjen urbane, qendrat e qyteteve kanë marrë vëmendje më të madhe. Në fakt, patjetër që jam krenar për sheshin Skënderbej, fitoi çmimin si sheshi dhe hapësira publike më e mirë në Europë për vitin 2018, ndërkohë që jemi listuar këtë vit jo vetëm si finalist për çmimin Miss van der Rohe, që është çmimi që e Bashkimi Evropian si union politik për hapësirën publike dhe për sheshin më të bukur në Europë, ndërkohë që sapo jemi listuar në finaliste, jam shumë shpresplot që do të fitojmë aty si kryeqyteti europian i të rinjve për vitin 2022. Askush nuk i jep kollaj çmime të tilla ose vlerësime të tilla, do thotë që është inspektuar qyteti, janë inspektuar cilësia e punimeve, mënyra se si është transformuar jo vetëm hapësira publike, po hapësira 10 cm që kemi nga një veshke tjetër kur vjen puna për të përkthyer në realitet aspiratat tona që kemi si qytetar europian. Por ajo për cilën unë jam më shumë krenar janë mikroprojektet. Në fund të ditës, sheshi, pazari, liçeni, bulevardi janë parku olimpik, janë punë të bukura, por njerëzit nuk jetojnë 90% kohës aty. 90% kohës jetojnë në fakt në ato që quajmë ne mikrohapësira. 43 këndet të lodrave në përlagje, kemi bërë shkolla të reja, shkolla ime e vjetër, shkolla Kosova, shumë prej gjimnazeve të Tiranës, duke filluar nga shkolla ime Samiu apo Ismail Qemali, Qemal Stafa. Këto mikrohapësira ku njerëzit kalojnë 90% kohës tyre që janë lagjet, janë lulishtet, janë mënyrat se si ne kemi penetruar në nivel kapilar në të gjithë mahallat e Tiranës. Kjo më bën të ndihem krenar, sepse shumë njerëz gjithmonë e paragjykojnë politikën se merret vetëm me gjërat e pjacës kryesore të qytetit, po më vjen mirë që për herë të parë kemi mbaruar rrugë në Krab, ku ish komuna me taksat e tyre kur s'do përballonte dot atë lloj pune, apo rrugë në Zallher. Kështu që hyrja në nivel kapilar është diçka që më bën ndihem krenar dhe në fund ajo do të na japi fitoren, jo detyrimisht projektet e mëdha. Ju kam vlerësuar si politikan dhe administrator të suksesshëm. Nuk do ishte më mirë që të ishit pjesë e kabinetit qeveritar? Apo është më e rëndësishme që ju të jeni në drejtim të Tiranës? Unë kam qenë pjesë e kabinetit Rama, është një shërbim ndaj vendit tim që kam bërë me shumë pasion, në një ministri që shumë kush e mendonte komplet gjë pa vlerë, çështjet sociale, kush merret me këto muhabete, edhe unë besoj që skuadra jonë tregoi që mund të bënte disa reforma për cilat kishte ardhur koha dhe kishte kaluar koha disa herë. Siç ishte reforma e pensioneve, siç ishte reforma e tregut të punës, me gjithë zyrat e punës që u vendosën atë sistem në atë kohë në Shqipëri, paguam 7 nga 8 këstet e të përndjekurve, kush e mendonte atëherë me zhargonin klysh komunistësh që do paguajnë të përndjekurit, por ja ndodhi. Ditën e fundit në atë detyrë kaluam ligjin për hapjen e dosjeve, sot televizioni juaj dhe shumë media kanë pafund material, jo material hakmarrës, po material reflektues mbi çfarë ndodhi në atë kohë të komunizmit dhe se si hapja e dosjeve është një proces shërimi. Mbaj mend që bëm një reformë të ndihmës ekonomike, u ahoqëm atyre që kishin nga 2-3 shtëpi dhe nga 2-3 biznese dhe e merrnin për tollonat e naftës ndihmën dhe u açuam atyre që janë realisht në nevojë duke rritur shumën që ata merrnin. Kështu që e kam provuar të shërbyerit në kabinet, më ka dhënë një kënaqësi të jashtëzakonshme, them që bëm punë të mëdha, një prej tyre çështja e arsimit profesional, u rikthye në mod të pasurit e një zanati dhe jo gjithologët, dhe besoj që e kam kaluar atë fazë, jam i përkushtuar me mishë e shpirt për qytetin edhe besoj që është evidente. Do doja të ishim pak më të përqendruar se dua t'i ezauroj dhe dy pyetjet e fundit. Opozita gjithmonë më tepër po e përshkallëzon aksionin e saj dhe në tavolinë është edhe skenari që mos jenë fare në zgjedhjet lokale. Si do ishte për ju që mos kishit një kandidat përballë në garë nga ana e opozitës? Unë jam shpresë plot që në një moment opozita do reflektojë dhe nuk mund t'i lërë të gjithë ata njerëz që mund të kenë vrejtje, si të shtatë dhe ju, mund të kenë vrejtje për disa nga projektet. Kanë protestuar këndin e lodrave dhe pavarësisht që ishte një nonsens, po edhe njerëzit që s'kanë logjik meritojnë të kenë këshilltarët e tyre bashkiak ose kandidatin që ka një kundër ofertë. Kështu që për qytetin patjetër që do ishte më mirë. Një gjë ju siguroj, nuk do ndaloj sahati më në Tiranë. Plera do mblidhen ditën e nesme, autobuza do vinë në stacion, pemët do vazhdojnë mbillen, kaldaja në kopsht duhet ndizet. Pra nëse dikush mendon që do bojkotoj zgjedhjet lokale dhe ne do mbajmë frymën, kjo s'ka për të ndodhur. Ditën e shtunë kryeqytet çfarë do ndodhi? Ditën e shtunë ne kemi një kongres i cili jo vetëm do të zgjat gjatë gjithë ditës, pra jo vetëm paradite, por është edhe i ndarë në disa hapësira. Ne kemi një hapësirë që është hapësira e paraditës, ku do t'jenë ministra dhe disa kryetar bashkie
për platformën e Shqipërisë dhe bashkive që duam që do të ndajnë tezat kryesore të arritjeve, një fokus shumë i madh tek bashkëqeverisja dhe tek mënyra konkrete se si zgjidhen hallet e njerëzve me një instrument shumë praktik të bashkëqeverisjes me njerëzit. Unë besoj që shumica e njerëzve, pavarësisht bindjeve politike, do të zgjidhë hallin e vet, më shumë se sa të zgjidhë hallin e partive apo politikanëve që kanë kapriçot e tyre, kështu që fokusi do të jetë tek ta. Pjesa e dytë është pjesa ku bashkë me kryeministrin do të kemi forumin e bashkisë që duam për Tiranën, ku do të kemi një shans që të prezantojmë edhe rreth 100 antarë të Këshillit Bashkiak të Tiranës. Pra kemi marrë masa edhe nëse s'do të ketë një kundër ofertë që Këshilli Bashkiak jo vetëm të jetë i plot, po të ketë edhe më tepër nëse antarët të Këshillit Bashkiak në të ardhmen do të bëhen deputet ose do të marrin detyra të tjera, siç ndodhi me këtë kohort të antarëve të Këshillit Bashkiak, ku lista vazhdoi dhe besoj që do të kemi një grup shumë cilësor të atyre që janë aktualisht antarë të Këshillit Bashkiak, por që qartazi sipas edhe sondazheve me hapësirë edhe për pothuajse po aq kandidatë të rinj që përfaqësojnë të gjitha shtresat e popullsisë. Kështu që askush nuk do të duhet ndihet peng se nëse X parti nuk shkon në zgjedhjet lokale, shtresat e popullsisë Tiranës nuk do përfaqësohen. Jemi kujdesur edhe për këtë detaje dhe pastaj seancat e mbasdites do të ndahen në 3-4 hapësira të ndryshme, si në Pallati i Kongreseve dhe në disa nga hotelet përreth, ku do të ketë si forume për emigracionin dhe votën e emigrantëve, një platformë që ne duam ta sjellim për zgjedhjet e ardhshme të përgjithshme, një tjetër platformë për të rinj, studentët, një tjetër platformë për Bashkimin Evropian, teksa presim dhe vendimarrjen e qershorit, kështu që do të ndahen në disa workshope ku delegat sipas vokacionit që kanë, fjala vjen, unë do të jem në forumin për bashkit, do të kenë mundësi që t'japin maksimumin e tyre dhe ta kthejmë në një ditë feste. Po për qytetarët, pjesa e hapur për publikun, jo delegat, është në orën 11 në sheshin Nën Tereza për Tiranën që duam, edhe apeli im publik nuk është vetëm për socialistët. Është një tjetër ditë vere, po tani për fushatën e Tiranës dhe për gjithë ata qytetarë që në një mënyrë ose një tjetër janë prekur nga këto ndryshime fantastike të Tiranës dhe që duan edhe kanë oreks për më shumë. Zotë Velia, ju në falenderoj për intervistën. Shumë falenderit ju. Ndërkohë do të vijmë me të tjera informacione, ndërsa nga kreu i shtetit vijnë deklarata të forta, 2 kryetarë të partive kryesore po mbajnë takime të rëndësishme me drejtues europian jashtë vendit. Ndryshe nga kryeministri Rama, agenda e të cilit po mbahet sekret, kreu demokrat Basha gjendet në Bruksel ku po merr pjesë në një takim të partive popullore europiane. Madje Basha do të mungojë edhe në protestën që opozita do zhvillojë nesër para Kuvendit, ku tubim do të drejtohet nga sekretari i përgjithshëm i PD-s Bardhi. Gjithashtu Basha do të qëndrojë edhe të njëjtën në Belgjik, çka do të thotë se nuk do paraqitet në prokurorinë e Tiranës, ku ai është thirrur si person në cilësinë e deklaruesit lidhur me hetimet e hapura pas mbritjes së letërporosive nga Skocia dhe Shtetet e Bashkuara mbi dosjen e lobimit, ku dyshohet se Partia Demokratike ka paguar $525.000, ndërsa kompania Binjata Trade $150.000. Partia Demokratike ka paditur ministrin e Brendshëm dhe disa punonjës të policisë së shtetit për shpërdorim detyre dhe veprime të palishme kundër protestuesve. Është provuar se gjatë zhvillimit të protestës, policia e shtetit duke shpërdoruar detyrën ka vunuar dhe sulmuar me mjetet e helmimit masiv dhe me ujë me presion qytetarët, të cilët po protestonin paqësisht, thuhet në letrën shoqëruese që sekretari i përgjithshëm i PD-s Bardhi i ka dërguar prokurorisë Tiranë. Duke u referuar pamjeve filmike që i disponon, Partia Demokratike vën në dukje se policia nuk e ka respektuar qëllimisht standardin e përdorimit të forcës në mënyrë proporcionale dhe të drejtuar vetëm kundër personave që kryejnë shkelje ligji. Vion plotësimi i vendeve bosh në parlament me deputet të rinj, KQZ i dha këtë të mërkur mandatin 3 kandidatëve, ndërkohë që menjëherë kanë nisur njoftimet edhe për 18 kandidatët e radhës, të cilët duhet të dorëzojnë formularin e dekriminalizimit nëse duan të marrin mandatin e deputetit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi t'i kalojë mandatet për deputet 3 kandidatëve të LSI-s, Ralf Gjonit në Tiranë, Nimet Musait në Fier dhe Enada Koçirajt në Vlorë. Betimi i tyre do të bëhet të njëjtë në parlament. Në total, numri ligjvënësve shkon në 96,
11 prej të cilëve opozitar të rinj vetëm nga LSI. Ndërkaq burime për A2 nga KQZ konfirmojnë se u janë bërë njoftimet nominale 18 emrave të rinj për marrjen e mandatit të deputetit. Ata kanë 10 ditë kohë për të dorëzuar formularin e vetdeklarimit. Prezantimi kandidatëve për kryetar bashkie nuk do bëhet në Kongresin e 23 marsit të socialistëve. A2 ka zbardhur agjendën e Kongresit, ku ata që do të marrin fjalën në podium do të jenë kandidatë konfirmuar ose të rikonfirmuar për zgjedhjet lokale. Me semrave në listë është edhe ai Pjerin Dreu, të cilin Rama në Lezhë nuk e zyrtarizoi gjatë turit për bashkinë që duam. Dhe bashkë me të në podium do të ngjitet dhe Gledian Llatja, prefekti i qarkut Elbasan, që ka shprehur ambicen për bashkinë. Ndërsa për dy bashkitë e tjera të mëdha, ato të Shkodrës dhe të Durrësit, nuk ka ende asnjë vendim. Po të shtunën, Velia nis fushatën paraelektorale në sheshin Nën Tereza me synim rikonfirmimin, ndërsa do të publikohen edhe kandidatët për këshilltar bashkiak. Një 35 vjeçar u qellua për vdekje në fshatin Grud të Shkodrës, teksa ishte duke udhëtuar me automjetin e tij. Ngjarja ka ndodhur në orën 16 pranë vendit që njihej si fusha e avionit, kur Ferdinand Polia, i cili njihej ndryshe edhe si nardi i bujtinave, raprej një atentati në momentin kur po shkonte që të rregullonte makinën në servis. Fillimisht ai ka mbetur i plagosur, rënd dhe ndonse u transportua menjëherë në spital, ai nuk mundi që të mbijetonte për shkak të plagëve të rënda. Ndërkaq, një tjetër person që ndodhej me të në makinë mbeti i plagosur. Policia nisi menjëherë hetimet për të identifikuar autorët dhe shkaqet e ngjarjes. Vrasësit kanë zbrazur të paktën 20 plumba të një arme automatike. Policia ngriti post-bloqe, ndërsa te kura e mesit u gjet edhe një motor i djegur që dyshohet se u përdor nga autorët. Polia ishte bashkëpronari një bujtine në Theth, ndërsa më herët ka qenë edhe administrator i zonave të mbrojtura. Policia shpalli në kërkim Dervis Arapin për ekzekutimin e Jurgen Kurtit mbrëmjen e së hënës në Tiranë. 32 vjeçari është djali i vetëm i Vjolca dhe Jagim Arapit. Ky fundit mbeti vrar në prill të 2017 në Durrës. Në atë kohë për ngjarjen u arrestua dhe Jurgen Kurti, por që më pas u la i lirë. Policia shpalli në kërkim djalin e vetëm të Agim dhe Vjolca Arapit. 32 vjeçari Dervis Arapi kërkohet nga ana e hetuesve të merret në pyetje lidhur me dyshimet se ai ka dijeni për ekzekutimin mafios të Jurgen Kurtit, ngjarje e ndodhur mbrëmjen e së hënës në rrugën Zef Jubani në Tiranë. Mësohet se policia kishte kërkuar marrjen e tij në pyetje, por Dervis Arapi që prej prillit të vitit 2017, kohë në të cilën babai i tij mbeti i vrarë, jeton në Itali. Një ditë më parë policia referoi ngjarjen si vrasje me paramendim dhe armbajtje pa leje, por pa autor. Vetëm pas mbledhjes së materialeve filmike para dhe pas ekzekutimit të 26 vjeçarit, hetuesit bën shpalljen e 32 vjeçarit Dervis Arapi në kërkim. Nga sistemi TIMS rezulton se ai ka hyrë në Shqipëri në fillim janarin e këtij viti dhe është larguar pak ditë më vonë nëpërmjet pikës kufitare të Durrësit. Ka ana tjetër, policia ka shpërndar të dhënat e Dervis Arapit në të gjitha pikat e kalimit kufitar në Shqipëri. Pjesë zyrtare për ekzekutimin e Jurgen Kurtit, policia ka atë të hakmarrjes, kjo pas vrasjes së Agim Arapit në vitin 2017. Për ngjarjen në atë kohë u arrestua dhe i riu, por që më pas u la i lirë pas marrjes së përgjegjësisë nga ana e Kujtim Ekonomit, vëllai të Konstantinit, një herësh dhe vjeri i Kurtit. E pasi u përplas me ta në sallën e gjyqit, babai i Devi Bitrajt, të akuzuarit kryesor për vrasjen e 22 vjeçarit Marvi Mihali, këmbgul se janë kërkuar para nga të afërmit e të ndjerit. Në një bisedë me A2 Tom Bitrajt tha se prindrit e Marvi Mihalit nuk thonë të vërtetën kur mohojnë kërkesën për dëmshpërblim financiar. Pas përplasjes së fortës së martës me prindrit e Marvi Mihalit, 22 vjeçarit u vrarë për një karikues telefoni, babai i të akuzuarit për krimin nuk e kursen ndjesën për vrasjen. Familjes Mihali, për këtu, i kërkoj prap falje për faktin që ai ka ndodhur viktimës. Fëmijët na mungojnë edhe kur i kena në shtëpi. Jo kur nuk e kemi. Unë e di dhimbjen aty. Por këmbëngull në faktin se familjarët e Mihalit i janë drejtuar një herë gjykatës për dëmshpërblim financiar prej 340 milion lekësh të vjetër. Me datën
4/2018. Me gjyqtare Shkëndije Demira. Ordoni ku e ka. Kjo padia depozitu i thanë që nuk mund t'ja marrë shparet, do t'a dënesh i herë mrapa t'i marrë shparet. Por ai që pat më shpirt e bani. Tom Bitraj pretendon se të afërm të familjes Mihali edhe pas tërheqjes nga padia i kanë kërkuar dëmshpërblimin. Tani nga tërheqja gjyqësore, ka fillu me çuj njerëzit të këshpia, gangsterat. Nuk e kam problem. Për çfarë njerëzish i keni fjalë? Për njerëzit e Paulës, do 340 milionë që se thotë. Që kanë ardhur dhe i kanë kërkuar para? Po. Atëherë masines do të bëjmë gjyqin, do t'i marrim kështu. Seanca e fundit e gjyqit ndaj të akuzuarve për vrasjen e Marvi Mihalit u tensionua kur prindrit e të ndjerit i thanë Tom Bitrajt se kishte gënjur kur kishte përmendur se prej tyre ishte kërkuar një shumë parash. A2CNN kontaktoi edhe me familjen Mihali, por ata refuzuan të japin një koment në lidhje me rastin. Zëvendës Ministri i Jashtëm Cakaj ka dhënë masë disiplinore ndaj ambasadores shqiptare në Greqi, Ardiana Hubdari, dhe ka shkarkuar nga detyra konsullin e përgjithshëm të Shqipërisë në Janin, Pervin Gjikuria, pas skandalit të humbjes së pasaportave të emigrantëve shqiptar në Greqi. Burimet e A2CNN konfirmojnë marrjen e masave ndaj përfaqësuesve diplomatik në Greqi, një muaj pas skandalit. Në 13 shkurt, pasaportat e emigrantëve shqiptar të prodhuar nga kompania Alaat u dërguan drejt të Greqisë në kundërshtim me ligjin me linjat e autobusëve të udhëtarëve dhe pa element të sigurisë që parashikon Konventa e Vjenës. 100 pasaporta u vodhën në automjetin e konsullit Gjikuria që po bënte transportin e tyre. Ministria e Jashtme ka pranuar aso kohë se transporti ishte kryer në kundërshtim me praktikat e pakove diplomatike. Analfabetizmi prek edhe mësuesit e rinj, më tepër se gjysma e të diplomuarve për mësuesi nuk kalojnë dot në provimin e shtetit. Sipas një vëzhgimi të bërë nga A2CNN, ata kanë mangësi në gjuhën amtare, në drejtshkrimësi dhe në formimin e lëndëve të tjera, por disa nga ato pyetje i kanë zgjidhur lehtësisht nxënësit e shkollave fillore. Ndjekim materialin. Thuhet se nxënësi mund të jetë më mirë se mësuesi, por në shkollat shqiptare fëmijët arrin të korrigjojnë dhe gabimet. Gjysma e mësuesve të ardhshëm janë mbetës në provimin e shtetit, pasi nuk zgjidhin dot ushtrimet më elementare të arsimit fillor. Analfabetizmi është i dukshëm në gjuhën amtare, por dhe në formimin e lëndëve të tjera. Këto janë disa nga pyetjet e testit për marrjen e licencës së mësuesisë, ku kandidatët për mësues në ciklin fillor nuk kanë arritur t'i zgjidhin. Gjeni alternativën e shkruar sakt. A. Njerëz të këqij, B. Njerëz të këqinj, C. Njerëz të këqinj, D. Njerëz të këqij. Alternativa e saktë, D. Të papriturat që i ndodhin personazhit dhe që lidhen me këmbimin e beft të madhësisë trupore janë pjesë e romanit. A. Liza në botën e çuditërave, B. Robinson Crusoe, C. Aventurat e Tom Sawyerit, D. Zemër. Përgjigja e saktë, C. Aventurat e Tom Sawyerit. E nëse kjo kandidate nuk ka marrë licencën e mësuesisë për këtë herë, përgjigjet e sakta të pyetjeve ja japin nxënësit që ndoshta nesër mund t'u jap mësim. Kush është e sakta? Aja. Njerëz të këqij? Po. Në fakt duhet me j apo me një në fund? Me j. Se mësuesja juaj do t'ua kishte shkruar gabim, ti si do t'i thoshe? Unë do t'i thoshe se alternativa A është e sakta. Ose në rast se do ta shkruaj gabim në dras, si do t'i thuash? Do t'i them që e ka shkruar gabim. Në çfarë klase je ti? Në të tretën. Ti kush mendon se është e saktë? Liza në botën e çuditërave. Pse? Sepse kur kam lexuar në librin e gjuhës kam lexuar një histori që tregonte për Lizën që hante një bombone edhe zmadhohej. Për fat keq ka një kategori e cila del dobët, pra nuk e kanë marrë provimin as herën e parë, as herën e dytë, megjithëse ka që nuk e kanë marrë edhe për herën e pestë. Qendra e shërbimeve po hyn në një fazë tashmë shumë shpejt të rishikim të gjitha pyetjeve, midis tyre do të ketë pyetje që të hartohen nga e para, pra do të hiqen fare nga databaza jonë, me iden për të pasqyruar sa më mirë zhvillimet e fundit në kurrikul. Nëse më parë një diplomuar për mësuesi nuk e merrte provimin e shtetit pas 5 herësh testim, atij i gjej shkolla e lartë. Tashmë dhënia e provimit për marrjen e licencës nuk ka limite. Këta kandidat për mësues, që sot nuk din të shkruajnë gjuhën shqipe, nesër do të mësojnë ABC-n fëmijëve në shkolla.
Me të tjera informacione vijojmë, gjykata e Hagës dënon me burgim të përjetshëm ish liderin serb të Bosnjës Radovan Karadzic, i cili u shpall fajtor për genocid dhe krime lufte në Bosnjë dhe Hercegovinë. Gjyqtarët rrëzuan apelin dhe konsideruan dënimin e shkallës së parë me 40 vite burg si shumë të lehtë. Gjykata e Hagës kundërshtoi apelin e ish liderit të serbëve të Bosnjës Radovan Karadzic dhe i caktoi atij dënim të përjetshëm. Në shkallën e parë ai u dënua me 40 vite burg për genocid dhe krime lufte në Bosnjë dhe Hercegovinë. Ai u shpall fajtor për masakrën e Srebrenicës në vitin 1995, ku u vranë më shumë se 8.000 burra dhe djem musliman nga forcat serbe të Bosnjës. Gjykatësit e konsideruan dënimin e tij të mëparshëm shumë të lehtë dhe vendosën ta rëndonin atë, pala mbrojtë se cilësoi vendimin të padrejtë. Ai beson se apeli mbajti një seancë të pabarabartë dhe caktoi një vendim të padrejtë. Ai ka ndërmend të luftojë vendimin e sotëm dhe u bën thirrje mbështetësve që të përmbahen nga çdo lloj dhune. Ai thotë se nëse kostoja e një republike serbe të lirë do të ishte humbja e lirisë së tij, do ta pranojë këtë gjë. Ndërsa prokurorët e Hagës mendojnë shumë ndryshe. Të tjerët vijojnë të thonë se ai ishte një hero, por sot është zyrtare. Ai është një kriminal lufte, pra e kundërta e heroit. Ai është dënuar për krimet më të rënda, për vrasje, shfarosje dhe genocid. Ta afërmit e mira, burrave dhe djemve musliman të masakruar nga forcat serbe në Srebrenicë duar trokitën vendimin kundër Karadzic. Ato shpërthyen në lot çlirimi, ndërsa mësuan se ish lideri serb i Bosnjës u dënua me burgim të përjetshëm për genocid. Bashkimi Evropian pranon kërkesën e Britanisë për një shtyrje të vogël të Brexit, por vendos kusht aprovimin e ujdisë aktuale në dhomën e komunëve. Presidenti i Këshillit Evropian Tusk tha se marrëveshja për Brexit nuk do të rihapet. Bashkimi Evropian pranon kërkesën e qeverisë britanike për një shtyrje të Brexit, por në të njëjtën kohë vendos disa kushte. Presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk ju përgjigj letrës së kryeministres Theresa May me anë të një konference për shtyp. Ai bëri të qartë se një shtyrje e shkurtër e datës së largimit të Britanisë nga Bashkimi Evropian mund të aprovohet, vetëm nëse Parlamenti britanik do të miratojë ujdinë aktuale për Brexit javën e ardhshme. Edhe nëse shpresa për një sukses final mund të duket e dobët, madje e pamundur, dhe me gjithë lodhjen e dukshme për Brexit, ne nuk do të dorëzohemi deri në momentin e fundit për të gjetur një zgjidhje pozitive. Sigurisht ne nuk do të rihapim ujdinë e largimit. Tusk shtoi se një samit i jashtëzakonshëm për Brexit me liderët e BE-s nuk është i nevojshëm. Më herët kryeministrja britanike Theresa May kërkoi shtyrjen e Brexit deri me 30 qershor. Ajo theksoi se kjo periudhë do të shërbente për të përgatitur terrenin për mbajtjen e një votimi të tretë për ujdinë e saj. Qeveria synon të çojë përpara një votim të tretë. Nëse ky votim do të kalojë, shtyrja do të jap kohë parlamentit të shqyrtojë legjislacionin e marrëveshjes së largimit. Por nëse ujdia nuk miratohet, dhoma e komunëve do të vendosë se si do të procedohet. May në letrën e saj shkruante se kishte për qëllim të mbante një votim për ujdinë e saj brenda kësaj jave, por një gjë e tillë u bllokua nga kryetari i parlamentit John Bercow. Ministri i Jashtëm i Rusisë Sergej Lavrov paralajmëron për një garë armësh me pasoja të paparashikueshme. Moska sulmon Washingtonin për tërheqjen nga traktati për armët bërthamore. Ministri i Jashtëm rus Sergej Lavrov paralajmëroi për një garë armësh me pasoja të paparashikueshme në konferencën e sponsorizuar nga OKB për çarmatosjen në Gjenevë. Në fjalën e tij gjatë konferencës ku Shtetet e Bashkuara kanë presidencën e radhës, shefi i diplomacisë ruse deklaroi se njoftimi i Moskës për moratoriumin ndaj raketave tok-ajër me rreze të mesme dhe të shkurtër veprimi po shpërfillej qëllimisht. Fakti se ne kemi njohur moratoriumin ndaj pozicionimit të raketave me rreze të mesme e të shkurtër veprimi në ato rajone ku nuk do të dërgohen sisteme të ngjashme amerikane po shpërfillet. Tërheqja e Shteteve të Bashkuara nga traktati për forcat bërthamore me rreze të mesme mund të çojë në një garë të re armësh me pasoja të paparashikueshme. Tensionet shpërthyen muajin e kaluar kur Shtetet e Bashkuara thanë se do të tërhiqen nga traktati për armët bërthamore i vitit 1987, nëse Moska nuk ishte dorë nga ato që Washingtoni i konsideron shkelje. Kjo nxiti Kremlinin të njoftonte pezullimin e traktatit,
Sipas Lavrov, Shtetet e Bashkuara po minojnë progresin sa i përket çarmatosjes. Ai shtoi se Rusia do të rriste kapacitetin bërthamor për interesa personale. Jemi 2 ditë larg nga ndeshja e parë kualifikueseve për eliminatorët e kampionatit Europian në Euro 2020. Do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me kolegun Kris Martiro. Kris, si është situata, atmosferat e kombëtarja para përballjeve të para të kualifikueseve të kampionatit Europian. Ndërkohë pas nesër është dhe ndeshja e parë me Turqinë. Po Vjol, është vetëm pas 2 ditësh ashtu siç e theksuat edhe ju ndeshja e parë eliminatore Evropianit 2020, ajo ndaj Turqisë. Ditën e sotme kanë qenë në konferencë përpara mediave si zakonisht 2 futbollistë të tjerë të kombëtares, kanë qenë 2 mbrojtësit, Ardian Ismaili dhe Frederik Veseli. Të 2 njerëzori kanë qenë optimist për ndeshjen e radhës atë ndaj Turqisë, ku kanë thënë se do të futen në fushë për të kërkuar 3 pikët, pra fitoren. Ata nuk i trëmben cilësive dhe aftësive të kundërshtarit, sidomos në repartin e sulmit, teksa dihet që Turqia ka emra të mëdhenj dhe lojtarë që luajnë me klubet më të rëndësishme evropiane, por kanë thënë se edhe Shqipëria ka goxha kualitete dhe mjaft aftësi në repartin e prapavijës. Le të ndjekim se çfarë kanë thënë ata ditën e sotme. Pastaj ka mundësi të kalon Shqipënia, besoj se ka mundësi se asgjë nuk është e pamundshme. E maj men se Shqipëria e ka mujtë Francën me para, e ka mujtë edhe Turqinë, isha edhe unë aty. Islanda ka marrë pjesë në Evropian edhe në botënor, e dim ne se është një skuadër shumë e fortë, po në qoftë se jemi, se me thonë, skuadër e mirë, nuk besoj se do e kalojmë grupin. Duhet me bëj diçka më shumë, edhe atë mundësi për me bëj diçka më shumë besoj se kemi me kualitetet tona edhe me shpirt të grupit. Në këtë grup kemi shumë shanse më kualifiku. Normal që Franca dihet që është një ekip jashtëzakonisht i mirë, po e kemi parë të kaluar në Shqipëri kanë për Francën. Po se për këtë slonë të Turqisë besoj që kemi mundësi shumë mëdha me impost ato dhe dalim të ditës. Ndërkohë, Kris, sot është prezantuar dhe fanela e re. Po e vërtet, pas ditën e sotme, kombëtarja shqiptare ka prezantuar fanelat e reja me të cilat do të luajë për edicionin 2019-2020 dhe njëkohësisht do të zbresë në fushë në eliminatorët të Evropianit 2020. Federata Shqiptare e Futbollit vijon bashkëpunimin me kompaninë italiane Macron, e cila prej 3 vitesh dizenjon fanelat e ekipit kombëtar, pra të 3 fanelat e Shqipërisë. Nuk mungon simboli i Shqiponjës edhe këtë edicion, i cili do t'jetë i vendosur në qendër të fanelës si herë të tjera dhe do t'jetë në formë pjesëzash, me disa të theksuara dhe disa të zbeta për të simbolizuar edhe punën e lojtarëve të cilët nuk janë shumë në zë, nuk përfliten shumë gjatë fushës lojës, por japin një kontribut jashtëzakonshëm për ekipin. Është si gjithmonë Shqiponja simboli i urisë dhe i dëshirës së lojtarëve shqiptar për të mbërritur tek suksesi, por këtë herë pjesëzat e Shqiponjës që do të vihet në qendër të fanelës simbolizojnë krahët e Shqiponjës, të cilat tregojnë se Shqipëria është në rritje, pra është ajo pjesë me të cilën Shqiponja ngrihet në qiell. Këtë simbolizon edhe këtë edicion Shqiponja, pra ngritjen e lojtarëve dhe forcën e repartit krave që ka kombëtarja jonë. Mirë, Kris, të falenderoj. Ka ardhur momenti të njehemi me kolegen Tanja Porja. Mirëmbrëma të nderuar shikues të A2CNN, jemi sërish së bashku me kushtet e motit për ditën e nesërme. Edhe nesër Shqipëria do të mbetet me kthjellime dhe vranësira kalimtare, më të shpeshta vranësirat sërish paraqiten në zonat lindore dhe kryesisht në juglindje, megjithatë për ditën e nesërme nuk presim reshin në territorin shqiptar. Ndërsa temperaturat për ditën e nesërme do të ulen lehtë në orët e mëngjesit, një rënje prej 1-2 gradësh pritet edhe në orët e mesditit. Kjo si pasojë qarkullimit veriljendor të masave ajrore drejt territorit shqiptar, ndërkohë vlerat minimale dhe maksimale në rang Shqipërie luhaten nga 0,1 vlera më ulët në zonat lindore deri në 22 apo 23 gradë Celsius, maksimumi në ulëtërsiren perëndimore. Ndërsa kontinenti evropian nesër mbetet me kthjellime dhe vranësira kalimtare, kjo në pjesën më të madhe të kontinentit evropian, më të shpeshta vranësira do të jenë në zonat jugore.
Për sa i përket temperaturave, nesër rriten temperaturat në të gjithë Europën, më ndjeshme kjo rritje do të jetë gjatë orëve të mesditës, duke ngjitur maksimumet në rang kontinenti deri në 18 gradë Celsius, kjo në zonat perëndimore, por edhe në qendër të Europës, megjithatë ruhet maksimumi 24 deri 26 gradë Celsius, kjo në zonat jugore dhe juglindore të kontinentit evropian. Ky është informacioni në lidhje me kushtet e motit për ditën e nesërme këtu në A2 CNN. Bashkë mirupafshim. Ishte kolegja Tanja Porja me parashikimin e motit. Ne kemi ardhur në fund, ju kujtojmë edhe një herë titujt kryesor. Të dyja ekstremet, që nga dorëzimi i mandatit tim si president. Në kulmin e krizës politike të krijuar në vend, presidenti Meta deklaron se është gati të sakrifikojë mandatin, por dhe jetën e tij si Salvatore Allende, në rast se vendi do të gjente një zgjidhje të gjithanshme larg instalimit të një junte. Partia Demokratike pa ditë ministrin e Brendshëm Leshaj, duke akuzuar për shpërdorim detyre gjatë protestës së opozitës ku hodh gaz locjellës dhe u dhunuan disa qytetarë. Ministria e Jashtme merr masa disiplinore ndaj ambasadores shqiptare në Greqi dhe shkarkon nga detyra konsulli në Janin pas skandalit të humbjes së pasaportave të emigrantëve shqiptar në Greqi. 2 ditë pas vrasjes së Jurgen Kurtit, policia shpall në kërkim si autor të dyshuar Dervis Arapin, djali i tregtarit Agim Arapi, i vrarë në Durrës në 2017, ku i dyshuar ishte dhe viktima Jurgen Kurti. Gjykata e Hagës dënon me burgim të përjetshëm ish-kreun serb të Bosnjës Karadzic, i cili u shpall fajtor për genocid dhe krime lufte në Bosnjë dhe Hercegovinë. Gjyqtarët rrëzuan apelin e tij dhe konsideruan dënimin e shkallës së parë me 40 vite burg si shumë të lehtë. Kombëtarja gati për sfidën e parë për kualifikuese të Euro 2020. Ekipi kërkon 3 pikë që në takimin e parë përballë Turqisë. Të tjera informacione për zhvillimet më të fundit i gjeni dhe në faqen tonë të internetit a2cnn.com. Ne bashkë ndajemi këtu, faleminderit. Unë jam Arlin Disa, ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.